Zoti Lushi, përshëndetje dhe ju falenderojmë që komunikoni me ne drejt për drejt në Euro News Albania. Mirëmëngjes nga Amerika, Bruna. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi për ne. Marrëveshje për normalizimin ekonomik mes dy vendeve e cilësuar historik ajo që u arrit në 4 shtator në Washington, por pa njohje reciproke ashtu sikurse pretendonte pala kosovare. Atëherë çfarë bën historike këtë marrëveshje? Ju them drejtën, unë nuk mendoj, nuk e gjykoj si një marrëveshje historike, më shumë e shoh si një zotim të madh, si nga ona e Kosovës ashtu edhe e Serbisë, në një dorëzani shumë të fuqishme të Shtetet Bashkuara të Amerikës, të presidencës amerikane. Si zotim, ky duhet të jetë një hap i madh, i një procesi i cili duhet të çojë në një zgjidhje finale të gjitha problemeve që ekzistojnë mes dy shteteve, kur Kosova të pranohet si shtet nga Serbia, dhe mendoj që ende ka hapësirë dhe mundësi që të vazhdohet procesi, do të ketë edhe përheqje, do të ketë prapakthime, mirë po unë mendoj që treni e kalshuar stacionin, dhe ai tren do të arritë gjithse si në një destinacion në cilin Serbia duhet ta njohë Kosovën. Duhet ta njohë, por mund të ndodhë kjo në një të ardhme të afërt. Si e parashikoni, do të përfshi njohjen reciproke, do të përfshi njohjen e Kosovës nga Serbia marrëveshje finale? Nuk ka asnjë zgjidhje tjetër. Serbia nuk do të ketë asnjë zgjidhje tjetër përpos që ta njohë Kosovën. Mos të harrojmë se në këtë proces tash janë përfshirë, ka një koordinim shumë më të mirë mes Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vendeve të fuqishme, edhe vetë BE-s, në BE dhe vetë BE-s. Delegacionet sapo kanë lëshuar shtëpinë e bardhë, sot janë takuar në Bruxelles. Gjithçka është në koordinim me Amerikën edhe me njerëzit e kancelarës gjermane, presidentit francez, kështu që tash betejat duhet kthehet nga ajo se çfarë mund të fitohet në këtë proces, si të maksimizohet fitorja e Kosovës, por e përsëri nuk ka tjetër zgjidhje përpos njohjes së pavarësisë së Kosovës nga Serbia. Po, zoti Lushi, pak para firmosjes së kësaj marrëveshje, para 4 shtatorit, ju keni zhvilluar një tjetër takim me Richard Grenell, është i dyti në Mosgaboj pas atij të fundit të qershorit, ndonse atëherë u anulua dhe takimin në Washington. Çfarë konkretisht u diskutua në këtë takim me diplomatin e lartë amerikan? Ju jeni drejt, ky takimi ynë i dytë me ambasadorin Grenell, përfaqësuesin special të presidentit amerikan, ishte në vimësi të takimit të parë dhe të kontakteve tona që i kemi me shtëpinë e bardhë. Një ndër arsyet kryesore pse ne jemi involvuar kaq direkt është fakti se politika shqiptare dhe strategjia jonë shqiptare momentalisht është pak e qatrafilizuar. Kush nuk e kupton këtë fjalë është mirë ta konsultoj fjalorin, por me të vërtetë jemi në një situatë ku politika shqiptare po tregon një qatrafilizim të tmerrshëm, në diskord i cili nuk guxon të ndodhë në këto momente, si thash edhe një herë, treni e kalshuar stacionin dhe ky është momenti kur një palë hyn me gjithë fuqinë në një proces. Në këtë drejtim ne e vendosëm që të hyjmë dhe të influencojmë as sa kemi fuqi dhe të konfirmojmë edhe një herë për kushtimin amerikan, i cili na u dha edhe në takimin me zotin Grenell. Ne nuk kemi qenë ndonjë palë që kemi marrë pjesë në formulimin ose në shkrimin e marrëveshjes, si po e quajnë tash këtë zotim që unë po i them zotim. Por, ne kemi marrë siguracionin nga ambasadori Grenell që një, pavarësia Kosovës është e padiskutueshme dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës me çdo kusht do ta mbajnë Shtetin e Kosovës shtet të pacenueshëm dhe gjithsesi që do të mundohen të bëjnë gjithçka që ai të jetë i shteti qëndrueshëm dhe jaftë të mbijetojë dhe të prosperojë në të ardhmen. Kjo mendoj se ka qenë gjëja kryesore dhe natyrisht ne kemi këmbgulur që Shtetet e Bashkuara të insistojnë në njohjen e Kosovës si shtet i pavarur nga Serbia. Pa. E kemi marrë ashtu e kemi marrë premtimin se kjo po bëhet në bashkënditje me BE-n, konkretisht me do të thotë shtëpia bardh është vazhdimisht në kontakt me zyren e kancelarës Merkel dhe me zyren e presidentit Macron dhe unë mendoj që
do të ketë zhvillime të reja, cilat ne do t'i ndihmojmë dhe do t'i influencojmë me aq fuqi, me aq fuqi sa kemi si komunitet shqiptar-amerikan. Po, zoti Lushi, nëse do t'ishte kërkuar sugjerimi, opinioni juaj për marrëveshjen e 4 shtatorit, çfarë do t'i kishte ndryshuar asaj? Apo pak a shumë këto që sapo përmendët, pra njohjen e Kosovës nga Serbia, do t'ishte kjo pika kryesore e marrëveshjes? Procese negociatore, si thash, janë procese, nuk janë akte në cilat kryhen me një zotim. Në zotimin i cili u nënshkrua nga të dy anët dhe e vuri dorzanin Amerika, unë për shembull nuk me pëlqen fakti që Kosova duhet të konsideroj hyrjen në procesin e mini-Shengenit Balkanik, për arsye se unë nuk jam kundër mini-Shengenit Balkanik, por absolutisht Kosova derisa ajo nuk është pale barabart me Serbinë dhe gjitha shtetet e tjera, nuk duhet që menjëherë me tërë furinë të futet në këtë proces. Por edhe ky zotim ja jep megjithatë shansin e Kosovës që të kërkojë më shumë, që të kushtzojë natyrisht pikrisht njohjen e shtetësisë për të filluar procesin i cili është padyshim përfitues për gjitha shtetet e rajonit të ashtu quajturit mini-Shengenit Ballkanik. Do thotë aty ka pika të cilat nuk marrin një javë, dy ditë ose një muaj, një vit që të realizohen. Ka aty pika të cilat do të vazhdojnë me vite. Ka pika të cilat mund të përdoren taktikat, mund të përdoren strategji të caktuara dhe këtë të ta bëj Serbia patjetër. Dhe ne nuk duhet të bijem viktimë e propagandës serbe që është jashtëzakonisht e fuqishme dhe disa shqiptarë po bien pse? Sepse edhe një herë po them, dorzania e Shteteve të Bashkuara të Kosovës, e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është 100% me Kosovën. Amerika ka bërë investim në Kosovë dhe nuk do ta lëshoj Kosovën asnjëherë, në asnjë mënyrë. Ajo është interesuar që ta sjellë edhe Serbinë në vetvete, që të mos sillet si një shtet i papërgjegjësi, por Kosovën nuk do ta lëshoj Amerika asnjëherë. Këtë mund t'ua them që e dëgjuam edhe nga ambasadori Grenell. Po. Zoti Lushi, do të ndaleshim pak edhe tek marrëveshja, u tha për një marrëveshje ekonomike, por dy pikat e saj të fundit nuk u dukën aq ekonomike, sidomos pika e fundit fare që kishte të bënte me faktin se Kosova dhe Izraeli vendosin marrëdhënie diplomatike mes tyre. Në fakt ka patur reagime dhe më i fundit ka qenë edhe ai i Bashkimit Evropian, por dhe nga autoriteti palestinez që paralajmëron Serbin për zhvendosjen e ambasadës nga Tel Avivi në Jeruzalem. Mendoni se do të ketë pasoja ky vendim? Unë duhet që them diçka, duhet të përdor një metaforë për diplomacinë dhe politikën e jashtme, në cilën ne, fatkesisht si shqiptarë, nuk po luajmë si duhet. Nëse marrëdhëniet ndërkombëtare janë një det i trazuar, ndërsa shtetet janë anije të cilat lëndrojnë në atë det, atëherë politika e jashtme është një lloj lëndrimi, një lloj aftësie të lëndrosh atë anije në një det të trazuar. Kur e bën këtë, duhet marrësh parasysh konfiguracionin e Bregdetit, duhet të marrësh parasysh drejtimin e erërave, duhet të marrësh parasysh fuqinë e valve, të rrymave ujore, por duhet të marrësh parasysh po ashtu edhe fuqinë e anijes tënde, të motorit, të sasisë e karburanteve që i ke në dispozicion. Dhe nëse një kapiten me ekipin, e ekipazhin e tij, di që ta lundroj këtë ani si duhet, dhe ditë të përdor për shembull hartat të cilat janë të azhurnuara me informacionet më të reja, i cili e di po ashtu kapacitetin e fuqisë asaj anije, dhe koordinohet me kapiten tjerë, gjithmonë rezultatet janë maksimale. A një kapiten i përgjithshëm kur nuk shkon në rrezik që ta rrezikojë anijen dhe ekipazhin? Kjo është politika jashtme dhe këtë ka dëshmuar presidenti Trump dhe Amerika me këtë rast. Ata kanë arritur që të krijojnë megjithatë një situatë win-win për Kosovën dhe Serbinë. Unë e di që të dy palët janë të përkënaqura, sidomos disa në Kosovë fatkeqësisht, se nuk po e kuptojnë se ne duhet shikojmë ku do të shkojmë, jo ku jemi tash. Dhe në këtë drejtim, unë mendoj se presidenti Trump dhe Amerika treguan se ka mundësi që të përfshihet edhe një çështje tjetër e cila ka nevojë për paqe, çështja e Izraelit dhe Palestinës, dhe Kosova nuk ka humbur asgjë, ka fituar në fakt me njohjen e Izraelit. Kjo është një njohje jashtëzakonisht e rëndësishme për Kosovën dhe e fuqishme, është një goditje për Serbinë, dhe Serbia e di këtë. Mirë, po ne duhet të kthehemi përsëri nga qëllimet dhe caqet tona tjera që i kemi, dhe duhet të bëjmë maksimumin me hapa tjerë që do të vinë, për arsye se siç po them, kjo është tashmë e kaluar. Ky zotim që është dhënë në shtëpinë e bardhë është vetëm një fillim i një procesi i cili
Për palën shqiptare do e mos, për Kosovën do e mos duhet të qoj të pavarësia e plot dhe bërja Kosovës shtet në sistemin ndërkombëtar dhe ulse me ulse në Kombet e Bashkuara. Nuk ka tjetër zgjidhje dhe nëse kjo nuk ndodh, asnjë zotim, asnjë quajeni nëse doni edhe marrveshje, nuk do të ketë vlerë. Për arsye se Kosova është shtet që buron nga vullneti i popullit të saj, është shtet që ka mbështetjen e fuqishme më të mëdha dhe Serbia vetëm po provon që të fitojë diçka në këto momente të fundit përpara se ta pranojë edhe formalisht humbjen e saj të merituar pas një genocidi, tentim genocidi dhe pas një pushtimi e kolonizimi që i ka bërë Kosovës për mëse 100 vite. Njerëzit e Kosovës duhet ta vendosin ku Kosova do të jetë dhe bashkësia ndërkombëtare duhet ta pranojë Kosovën si antarët e barabart me Serbinë dhe me secilin antar në timin ndërkombëtar. E qartë, shumë qartë zoti Lushi dhe metafora që ju përdorët ishte interesante, por përpara se të ndajmi edhe një pyetje të fundit, keni zhvilluar pra takimi dytë me Richard Grenell para pak ditësh, por me përfaqësues, me lider të Kosovës apo kryetar të partive në Kosovë, keni zhvilluar ndonjë takim? Po, jemi munduar të koordinojmë qëndrimet dhe ne kemi ofruar mundësin që në këtë koordinim të shtyjmë dhe një çështje që kishte interes për Kosovën, e kemi bërë këtë. Dhe do t'a bëjmë edhe në vazhdim, do të mundohemi që të vazhdojmë punojmë sa të mundemi dhe të ankohemi sa më pak, për arsye se puna në fund fundit ka rëndësi. Dhe unë ju falenderoj shumë për intervistën. Gjithë mirat ju uroj, kënaqësi ishte për ne.